Piktori Gëzim Lalla çel në Muzeun Historik Kombëtar një ekspozitë me piktura dhe mozaik kushtuar 100 vjetorit të shpalljes së pavarësisë. Kritika vendase dhe huaj e ka vlerësuar teknikën e veçantë të mozaikut me materiale të përzgjedhura në relief që artisti sjell me mjeshtri në këtë ekspozitë, për të cilën shprehet se ka punuar për vite me radhë. Piktori tregon disa detaje mbi tematikën dhe konceptimin e mozaikëve, pjesëzat e të cilëve janë kompozuar mbi beton për të pasur një strukturë sa më solide dhe rezistente ndaj kohës. Për sa i përket këtyre mozaikëve me materiale të përzierë, janë të derdhura në beton. Është një tokë ose pjesë toke e imagjinuar që përmban brenda të historinë e njerëzimit, po thotë që nga lartësia e deri në ditët e sotme. Sa u takon pikturave, artisti vjen në këtë event me rreth 20 prej tyre, tablo të cilat kryesisht shfaqin peizazhe të Elbasanit, Librazhit dhe Gramshit, vendet piktoreske të Shqipërisë së Mesme në stin dimri e pranvere, gjithçka serviret me ngjyra të ngrohta nga piktori. Peizazhin unë e konsideroj në veten time është një si dorëshkrimet që grumbullon një shkrimtar, se natyra ka atë bukuritë e saj, ka motivin, gjen fuqinë e dritës, gjen formën. Ekspozita me rreth 30 piktura dhe mozaik të piktorit Gëzim Lalla, kushtuar 100 vjetorit të shpalljes së pavarësisë, do të qëndrojë e çelur në Muzeun Historik Kombëtar deri më datën 15 korrik, në pritje të publikut ardhshës të kryeqytetit.